Në lajme ndër të tjera do të ndihni. Aleatët e Partisë Demokratike janë regjistruar në KQZ për zgjedhje lokale të 30 qershorit. Afati i fundit është e marta, mbetet për të parë cila do të jetë lëvizja e Lulëzim Bashës. Projekt Çullos në Gjirokaster që të mos jetë më një kërcënim kërkon një investim serioz. Bashkia Gjirokaster deklaron se fondet e saj nuk e përballojnë dot investimin. Bankat kanë shtrënguar kriteret e UAS për bizneset, sipas Bankës së Shqipërisë kërkesa për kredi nga biznesi i rrallë. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes shikues të televizionit Kanal 7, jeni duke ndjekur edicionin informativ. Aleatët e Partisë Demokratike janë regjistruar në KQZ për zgjedhje lokale të 30 qershorit. Afati i fundit është e marta, ndërkohë mbetet për të parë se cila do të jetë lëvizja e Lulëzim Bashës. Të dielën është afati i fundit për regjistrimin e partive në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për zgjedhjet e 30 qershorit. Me që është pushim, afati i fundit është të martën. Deri tani në KQZ janë regjistruar 25 parti, ndërsa kanë aplikuar për të regjistruar 8 parti të tjera, duke e çuar në 33 numrin e partive që duan të marrin pjesë në zgjedhjet lokale. 8 partitë e reja do të regjistrohen të martën nga KQZ, ndërsa një parti, Aleanca Demokratike e Eduard Abazit, për shkak se nuk ka kthyer fondet e marra paraprakisht nga KQZ, është në kushtet për të mos u regjistruar nga kjo e fundit. Nga partitë e regjistruara bien në sy 5 parti që dikur ka qenë aleat të Partisë Demokratike. Bashkimi Demokrat Shqiptar me kryetar Ylber Valterin, Partia Ora e Shqipërisë e drejtuar nga Zef Shtjefni, Bashkimi Liberal Demokrat e drejtuar nga Arjan Starova, Partia për Liri, Demokraci dhe Etik e Arjan Galdanit, si dhe Partia Kombëtare Konservatore e drejtuar nga Kujtim Gjuzi, duket se kanë dalë nga rreshti Lulëzim Bashës dhe kërkojnë të marrin pjesë në zgjedhjet lokale. Ndërsa deri tani mësohet se janë regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Partia Socialiste e Shqipërisë drejtuar nga Edi Rama, Partia Social-Demokrate Shqiptare nga Skënder Gjinushi, Partia Gjelbër nga Edlir Patanaj, Partia Kristian-Demokrate nga Dimitër Muslia, Partia Aleanca Demokristiane Zef Bushati, Partia Socialiste e Moderuar Gjergj Koja, Partia Unitetit Kombëtar Idajt Bejqiri, Partia Migracionit Shqiptar Kostaj Papa, Personat me aftësi të kufizuar Gjëvalin Shqalsi, Partia Lëvizja Punëtore Shqiptare Agenci Sakaj, Partia e të Drejtave të Mohuara Ilir Vata, Demokracia Re Europiane Koço Tahiri, Aleanca për Barazi dhe Drejtësi Europiane Valentino Mustaka, Partia Demokrate për Integrim dhe Prosperitet Kujtim Muça, Partia Ardhmëria Shqiptare Min Subashi, Minoriteti Etnik Grek për të ardhmen Kristo Kiço, Partia për Demokraci dhe Solidaritet Gajqo Apostoli, Partia për Mbrojtjen e Drejtave të Migrantëve Ymer Kurti, Partia Komuniste e Shqipërisë Qemal Cizollari. Ndërkohë, aleat të Bashës së regjistruar janë Partia Bashkimit Demokrat Shqiptar Ylber Valteri, Partia Ora e Shqipërisë Zef Shtjefni, Partia Bashkimi Liberal Demokrat Arjan Starova, Partia për Liri, Demokraci dhe Etik Arjan Galdiani, Partia Kombëtare Konservatore Kujtim Gjuzi. Janë këto parti që dikur kanë qenë aleatët të Partisë Demokratike dhe tashmë janë regjistruar për të marrë pjesë në zgjedhje. Ndërkohë, partitë të regjistruara apo që janë jashtë koalicioneve janë Partia për Mbrojtjen e Drejtave të Punëtorëve e Kadri Sufajt, ndërsa kanë bërë kërkesë për të regjistruar të martën në Komision Qendror të Zgjedhjeve, partitë që janë jashtë koalicionit Frymëria Demokratike e Bamir Topit, Lista e Barabartë e Ben Blushit, Partia Zgjidhja e Koçokok Dhimës. Regjistrimi i aleatëve të Partisë Demokratike janë këmbana alarmi për Lulëzim Bashën, i cili ka vënë disa kushte. Projekt Çullos në Gjirokaster që të mos jetë më një kërcënim kërkon një investim serioz. Bashkia Gjirokaster deklaron se fondet e saj nuk e përballojnë dot investimin. Projekt Çullos në Gjirokaster, i cili kërcënon në çdo mot me shira intensive banesat përreth, kërkon një projekt të mirëfillt me një fond të papërballueshëm nga Bashkia Gjirokaster. Bashkia e Qytetit nga ana e vete ka të pamundur të ndërhyjë me fondet e veta për disiplinimin e shtratit të Çullos, pasi vlera e projektit dhe ndërhyrja i tejkalon kapacitetet e fondeve që kanë në administrim.
Kësaj kërkohet një vlerësim dhe ndërhyrje nga ana e qeverisë shqiptare. Nënkryetari i Bashkisë së Gjirokastër Vangel Muço shpjegon për televizionin Channel 7 arsyet e ndërhyrjes emergjente në këtë përua, ndërkohë që pranon se bashkia nga ana e vet ka ndërhyrë dhe do të vijojë ndërhyrje në këtë përua me masa emergjente. Pra atëre pas kalimit të fazës së emergjencës dhe ndërhyrjeve që bashkia e Gjirokastrës bëri për të kontrolluar situatën nga dalja e projektit të Çullos një vit më përpara, ngelemi në fazën e pregatitjes termave të referencës për të arritur në një konkluzion përfundimtar në lidhje me ndërhyrjet kapitale, në lidhje me sistemimin dhe disiplinimin e këtij proji, pasi siç dihet tashmë ky prua është kthyer në një prua urban pas viteve 90 me ndërtimin periferit të tij të godinave me karakter banimi. Kjo nënkupton tërësinë e një sër dokumentave për të hedhur hapat e fazës pregatitjes së një projekt zbatimi në lidhje me atë çfarë përmenda mësimi. Kjo në perspektivë do të kërkoj qoftë fonde të cilat do të jenë në pritshmëritë e tyre të konsiderueshme dhe të papërballueshme nga buxheti të ardhurave lokale nga Bashkia e Gjirokastrës. Por me një koordinim të veprimeve dhe hapave që bashkia do të ndërmarrë me partnerët e tjerë të sigurimit të fondeve, ne do të bëjmë të mundur që në një të ardhme të shkurtër, ky prua të marrë karakterin e një proji urban dhe të disiplinuar dhe të qetë në lidhje me atë që kërcënon sot banorët vendosur në periferit të tij. Në 3 vitet e fundit, ky prua ka dalë 3 herë nga shtrati dhe ka vënë përpara çfarë ka gjetur. Banorët që kanë ndërtuar objektet e tyre në vitet 90 kanë qenë dëshmitar të problemeve që ka krijuar rrjedha e këtij proji, sidomos në nëntor të vitit 2017, por edhe në shkurt të 2018-s. Bankat kanë shtrënguar kriteret e UAS për bizneset. Sipas Bankës së Shqipërisë, kërkesa për kredi nga biznesi ra. Kredia e Bankave për Ekonominë u gjend në një presion të dyfishëm në 3 muajin e parë të vitit 2019 për shkak të shtrëngimit të mëtejshëm të kushteve të bankave dhe nga ana tjetër e uljes së mëtejshme të kërkesës për kredi nga bizneset e mëdha. Banka e Shqipërisë raporton se bazuar në perspektimin e bankave tregtare, standarde kreditim për biznes u shtrënguar disi në 3 muajin e parë të vitit 2019. Në sajt të shtrëngimit e letë standardeve për kredi me qëllim investimin dhe atut për likuiditetin e lokalizuar në segmentin e biznesit të madh. Kërkesat për kredinë e biznesit u vlerësuan më e ulët duke qenë evident në segment biznesit të vogla të mesme për të dyja llojet e kredisë, ato për likuiditet dhe ato për investime. Standardet e kreditim për individ u raportuan disi të shtrënguara për kredit me qëllim blerje banese. Kërkesa për kredi individ në 3 muajin e parë të vitit sipas gjykimit të bankave ishte më ulët si për kredit për blerje banese ashtu dhe për ato konsumatore. Në 3 muajin e dytë të vitit 2019 bankat presin të aplikojnë standarde kreditimi disi më të lehtësuara për bizneset, ndërkohë që kërkesa për kredi priten të jenë më të larta në dy segmentet. Standardet e kreditimit priten të lehtësohen dhe për individ në 3 muajin e dytë të vitit 2019, duke qenë në të njëjtën linjë në përgjithë të banka për një kërkesë të shtuar nga kjo kategori. Standardet e kreditim për biznesin në 3 muajin e parë të vitit 2019 u raportuan lehtësisht shtrënguara në 3 muajin e parë. Shtrëngimi standarde u perceptuan segmentin e biznesit të madh, si dhe për dyja llojet e përdorimit të kredisë, ato për investime dhe për likuiditet. Në segmentin e bizneseve të vogla të mes standardet ishin pak më të lehtësuara se një 3 muaj më parë. Bankat u shprehën se prisin të lehtëson disi standarde kreditim për biznes 3 muajin e dytë të vitit 2019, më së shumë për kredinë e destinuar për qëllim likuiditeti dhe në segmentin e biznesit të madh. Në ka shtrënguar standardet kreditim për biznes 3 muajin e parë u raportuar ndikimi i faktorit lidhur me perceptimin e rrezikut nga ana e bankave të tillë si aftësia paguese e kredimarrësit, situata ekonomike dhe perspektiva e saj, si dhe rrezikët lidhur me kularitetin si toleranca e bankës ndaj riskut. Në krahun lehtësues standardet kreditim veproi kryesisht rrysnia nga konkurrenca në sistemin bankar. Kushtet e termat e kreditimit, kushtet e termat e përgjithshme me kredit e re ka akorduara për biznes u raportuan pa ndryshuara nga një 3 muaj më parë. Megjithatë, marshet e aplikuara
mbi kredi normale si dhe ato me rreziku vlerësuan disi më të larta në një 3 mujor më parë, po ashtu dhe kushtet e tjera jo çmim të lidhura me kërkesën për kolateral në raport me madhësinë e kredisë, reduktimin e madhësisë së kredisë, si dhe kushtëzim nga marrëveshja e kredisë vepruan disi në shtrëngimin e kushteve dhe termat e përgjithshme të kreditimit për biznesit. Kosto dhe kufizim nga bilanci si dhe perceptimi i riskut u raportuan si faktor ndikim negativ. Kushtet e terma mbi kredinë akorduar biznesin 3 muajin e parë vit 2019. Kërkesa për kredinë e biznesit u perceptuan me ulje 3 muajin e parë vit 2019, e u raportuan me ulje në kredinë për qëllim investimi ashtu në atë për likuiditet. Parë në prizmin e madhësisë së biznesit, rënja më e theksuar e kërkesës për kredi u vlerësuan nga ana e biznesit të vogël dhe të mesëm. Në 3 muajin e dytë të vitit 2019 bankat presin një kërkesë të shtuar të biznesit për kredi. Kërkesa vlerësohet të jetë më e lartë si nga bizneset më të mëdha, ashtu dhe nga ato të vogla të mesme, po ashtu bazuan në opinionet e banka kërkesat e biznesit pritet të jenë më të larta si në kredi për qëllime likuiditeti, ashtu dhe ato për investime. Faktorët e perceptuar nga ana e bankave për caktim të një kërkese më të ulët për kredi të biznesit në 3 muajin e parë të vitit 2019 ishin rënja e nevojës për financim likuiditeti, përdorim më i lartë i burimeve të brendshme të financave nga ana e bizneseve, situata perceptuar ekonomike si dhe perspektivat e saj, biznesi si dhe nevojat më të ulta për financim nga bizneset si pasojë rikustrukturimit të kompanisë. Standardet e kredisë për individu raportuan disi më shtrënguar në 3 muajin e parë të vitit 2019. Shtrëngimi i lehtë i standardeve raportuan kredi për blerje banese, ndërkohë standardet për kredi konsumatori ishin disi më të lehtësuara në 3 muajin e parë. Bankat u shprehën se presin të aplikojnë standardet lehtësuara kredie për individët në dyja kategoritë në 3 muajin e dytë të vitit 2019. Standardet e kreditim për individu shtrënguan në saj të rritjes së kostos së kufizimit të shtuar nga pozicioni i kapitali i bankës, perceptimet e bankës për rrezik më të lartë të lidhur me aftësinë paguese të kredimarrësit, ashtu dhe me kolateralin. Nga ana tjetër krahun lehtësu standardet ndikuan koston e kufizimit më të ulta që burojnë nga pozicioni likuiditeti të bankave, si dhe zhvillimet aktuale dhe perspektivat për tregun e banesave. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Numri amerikanëve që mbështesin president Donald Trump ra me 3% duke shkuar në nivelin më të ulët të vitit pas publikimit të një raport të posaçëm detajuar ndërhyrjes së Rusisë në zgjedhjet e fundit presidenciale në Shtetet e Bashkuara. Sondazhi i kryer të njëjtën pasdite deri në mëngjesin e së premtes është sondazhi i parë kombëtar për të matur përgjithësi nga publiku amerikan, pasi Departamenti Amerikan i Drejtësisë lëshoi raportin nga 148 faqet e Robert Mueller, avokati special që tregon se raste të shumta të cilat Trump mund të kishte ndërhyrë në hetim. Sipas sondazhit, 37% e të rritur Shtetet e Bashkuara miratuan performancën e Trumpit në detyrë duke e ulur në 40% në një anketë të ngjashme të kryer në 15 prill dhe që përputhet me nivelin më të ulët të vitit. Kjo shifër gjithashtu më poshtë nga 43% në një sondazh të kryer pak pasi prokurori i përgjithshëm i Shtetit Bashkuar të Amerikës, William Barr, foli për një përmbledhje të raportit të mars. Në raportin e tij Mueller tha se hetimi i tij nuk tregon se fushat e Trumpit ishte koordinuar me rusët. Megjithatë, hetuesit gjetën akte të shumta nga presidenti që ishin në gjendje të ushtronin ndikimin të padrejtë mbi hetimin për zbatimin e ligjit, ndërsa Mueller përfundimisht vendosi të mos e ngarkonte Trumpin me një krim. Ai gjithashtu tha se hetimi nuk e përjashton as presidentin. Udhëheqësi i opozitë venezuelane Juan Guaido të premten u bëri thirrje mbështetëse të dalin në rrugë në 1 maj për atë që ai quajti marshimi më i madh në histori i vendit të Amerikës së Jugut, me synim për të rritur presionin ndaj president Nicolas Maduro për të larguar nga pushteti. Guaido kreu asambles kombëtare të kontrollit nga opozita, i cili në janar thiri kushtetutën për të marrë një presidencë të parakoshme mbi bazën e rizgjedhjes së Maduros në vit 2018. Ishte palishme përsëriti thirrjet e tij për forcat armatore të vendit të marrin anën e tij në 3 muaj luftë pushteti. Ata do duhet të dëgjonin zërin duke thënë mjaft, tha Guaido në një turm të mbledhur në një shesh në Carancasin lindor, duke caktuar datën për marshimin në 1 maj, ditën ndërkombëtare të punëtorëve. Në bëjnë thirrje të gjithë njerëzit që të bashkohen marshimin më të madh në historinë e Venezuelës për kërkuar fundin e uzurpimit në mënyrë që kjo tragjedi të përfundojë. Guaido është nga Shtetet e Bashkuara dhe shumica e vendeve perëndimore si udhëheqësi i lishëm i vendit të Amerikës së Jugut, vendi pasur me naftë dhe me një vit e 6 të recesionit të shënuar nga hiperflacioni dhe mungesa e madhe e bazë që kanë nxitur më shumë se 3 milionë njerëz të emigrojnë. Maduro quan Guaido një kukull amerikane që kërkon të rrëzojë atë me një grup shteti dhe fajson luftën ekonomike që ka shpallur SBA-ja për problemet ekonomike të vendit. Partia e tij socialiste në pushtet shpesh është përgjigjur thirrjes së Guaidos për protesta gjatë muajve të fundit të marshimit të njëkohësishme të tyre. Guaido nuk ka specifikuar destinacionin përfundimtar të demonstratës së 1 majit, por disa ditë të pranishme të premten bën thirrje që të marshon në Palatin Prezidencial Miraflores. Ai nuk është i vetëm, tha Lidi Vargas, një mësues 58 vjeçar në pension i cili mori pjesë në mitingun opozitës të premten. Çdo ditë ne bëhet si përpara dhe nuk do të kemi kthim pas, nuk do të ndodh nesër, por do të jetë së shpejti. Pavarësisht ofertës së Guaidos për amnistinë dhe pjesëtarët të ushtrisë të lehtësojnë një tranzicion, Maduro mbetet në kontroll në forcat armatore dhe funksionet të përditshme të qeverisë.
Turqia ka arrestuar 2 dyshuar për spionim në Shtetet Arab për llogaritë e Emiratet Bashkuara Arabe dhe po jeton nëse ardhja në Turqi e njëri prej tyre ishte lidhur me vrasjen e gazetarit saudit Jamal Khashoggi, tha një zyrtar i lartë turk të premten. Një nga dy burrat arritën në Turqi në tetor të 2018, pak ditë pasi Khashoggi u vran konsullatën e Arabisë Saudite në Stamboll, tha zyrtari, duke shtuar se tjetri kishte ardhur më vonë për ndihmuar kolegun e tij në ngarkesën e punës. Ne po jetojmë nëse ardhja e individit primar në Turqi lidhe me vrasjen e Jamal Khashoggi, tha zyrtari, duke shtuar se personi ishte i monitoruar 6 muaj përpara se arrestimit dje në Stamboll të hënën. Është e mundur që ka pasur një përpjekje për të mbledhur informacion në lidhje me arabët, duke përfshirë dhe disident politik që jetojnë në Turqi. Gjykatë turke vendosi të premte në mbrëmje për t'i mbajtur dyshuar në burg për akuzë spionazh ndërkombëtar, politik dhe ushtarak, njofton Agjencia Shtetërore Anadolu. Transmetuesi shtetëror TRT Haber publikon foto të 2 dyshuarve para burgim, duke qëndruar para flamurit turk. Ata gjithashtu treguan fotografi me sa duket të marra më parë fshehurazi nga 2 burra që ecin së bashku në rrugë. Khashoggi, një komunist i Washington Post dhe kritik i princit të kurorës saudite Mohammed bin Salman, u vran konsullatën arabe në 2 tetor nga një ekip i operatorëve saudit, duke provokuar një protestë ndërkombëtare. Sekretari amerikan i Shtetit Mik Pompeo tha se përpjekja diplomatike e SBA-s do të vazhdojë drejt qëllimit deukrealizim të Koresë së Veriut. Një ditë pasi një zyrtar iranian tha se nuk donte më të ulemi të në bisedime. Asgjë nuk ka ndryshuar, ne do të vazhdojmë të punojmë për negociuar, ndërsa unë do të jem ende në krye të ekipit. Presidenti Trump është padyshim përgjegjës për përpjekjet e përgjithshme, por do të jetë ekipi im, u tha Pompeo gazetarëve në Washington. Ai shtoi se diplomatë amerikanë kryesuar nga përfaqësuesi special për Korenë e Veriut Stephen Birgeneu do të vazhdojnë përpjekjet për të arritur deukrealizimin e Koresë së Veriut, për të cilën ai tha se lideri i Koresë së Veriut Kim Jong-un u angazhuan qershorin e kaluar. Unë jam bindur se do të kemi mundësi reale për të arritur këtë rezultat, tha Pompeo në konferencë të përbashkëpushtyp pas bisedimit me ministrat e jashtme dhe të mbrojtjes së Japonisë. Në përgjigje te një pyetje, Pompeo tha se besonte se ishte e mundur të mbante angazhime diplomatike në Korenë e Veriut dhe pa dhënë lehtësime të sanksioneve që ai kishte kërkuar. Ne do të vazhdojmë të nxjesim Korenë e Veriut për të braktisur të gjitha armët e saj të shkatrimit në masë, programet dhe objektet e rakete balistike, tha Pompeo. Ne do të vazhdojmë të zbatojmë të gjitha sanksionet mbi Korenë e Veriut dhe të inkurajojmë çdo vend që ta bëjë këtë. Duke lënë pas zhvillimet nga Reni dhe bota, vijmë sërish me informacione në vend. Bien kërkesat për azil nga ana e shqiptarëve. Sipas KS, ka pasur 32% më pak kërkesa. Emigracioni i palishëm i shqiptarëve në vendet e Bashkimit Evropian vitin e kaluar ka rënë ndjeshëm. Këtë fakt e bën të ditur raporti vitit 2018 i Komisionit Evropian për Parlamentin Evropian dhe Këshillin Evropian lidhur me mekanizmat e pezullimit të vizave. Në këtë raport, nëpërmjet shifrave del se shtetasit shqiptar në 2018 kanë kërkuar azil në vendet e Bashkimit Evropian 32% më pak se një vit më parë. Po kështu kanë kaluar kufirin në mënyrë të palishme në vendet e BE-s 27% më pak. Gjithashtu, shteti shqiptar ka respektuar 100% riparimin dhe kthimin e shtetasve shqiptar nga vendet e BE-s. Problematike mbetet ende qëndrimi ilegal i shtetasve shqiptar në vendet e Bashkimit Evropian, pasi është rritur me 11% në krahasim me një vit më parë. Për sa i përket problemeve të rendit dhe sigurisë publike nga shtetasi shqiptar në BE, pasi shpreh shqetësimin për veprimtarinë e disa grupeve të përbërë nga shqiptarë, thekson, Shqipëria ka ndërmarrë hapa të mëtejshëm për të përmirësuar efektivitetin dhe përpjekjet e saj të zbatimit të ligjit për të luftuar krimin e rëndë dhe të organizuar, duke përmendur më pas edhe një sër marrëveshjes që kanë nënshkruar në vitin 2018 shteti shqiptar me organizata listë patuese të Bashkimit Evropian për të luftuar krimin. Para pak ditësh, Parlamenti i Holandës votoi për rivendosjen e vizave ndaj shtetasve shqiptar. Pas këtij votimi, Holanda i kërkon zyrtarisht Komisionit Evropian që të rikthejë regjimin e vizave për Shqipërinë. Vendimi merret nga Komisioni Evropian, por me sa duket nga raporti i fundit që ky komision ka bërë për mekanizmin e pezullimit të vizave, shtetat si shqiptar në krahasim me vitet e kaluara nuk kanë kërkuar problematikat e shkeljeve të kufirit apo të kërkesave për azil, por përkundrazi këto kanë ardhur me ulje. Për sa u përket sfidave të migracionit të parregullt midis viteve 2016 dhe 2017, numri i përgjithshëm i refuzimeve të hyrjes është rritur 13%, numri i qëndrimeve të palishme është rritur gjithashtu me rreth 11%. Sipas të dhënave të Agjencisë së Ruajtjes së Kufirit dhe Vijës Bregdetare, tendencat për sfidat e migracionit të parregullt ndërmjet gjysmës së parë të 2017-s dhe gjysmës së parë të 2018-s tregojnë një rënje në numrin e refuzimeve të hyrjeve dhe qëndrimeve të palishme. Ky rezultat i mirë duhet të ruhet. Shqipëria ka ndërmarrë veprime të identifikuara në raportin e parë në mekanizmin e pezullimit të vizave për të adresuar sfidat e migracionit të parregullt, veçanërisht për kërkesat e pabazuara të azilit të paraqitura nga shtetasi shqiptar. Shqipëria ka arritur rezultate të mira në zbatimin e planit të veprimit kundër migracionit të parregullt,
i cili fokusohet në bashkëpunimin operacional në menaxhimin e migracionit të parregullt, identifikimin dhe mbrojtjen e të miturve të pashoqëruar dhe luftën kundër falsifikimit të dokumentave. Gjithashtu ajo vazhdoi të rriste bashkëpunimin operacional me shtetet anëtare të prekura nga migracioni i parregullt, me qëllim të rritjes së ndërgjegjësimit për të drejtat dhe detyrimet e regjimit pa viza. Ndërkohë grupet e krimit të organizuar që flasin shqip janë zakonisht polikriminale dhe vazhdojnë të jenë veçanërisht aktive në një gamë të gjerë veprimtarisht kriminale në BE. Këto grupe të krimit të organizuar trafikojnë heroinë në sasi të madhe, duke bashkëpunuar me grupet e krimit të organizuar turk dhe shqiptar përgjatë rrugëve të trafikimit. Disa vende kyçe në Shqipëri kanë qenë një burim radikalizmi dhe rekrutimi, por ka pasur një rënje në nisjen e luftëtarëve të huaj terrorist të rekrutuar në zonat e konfliktit në Siri dhe Irak. Shqipëria ka ndërmarrë hapa të mëtejshëm për të përmirësuar efektivitetin e përpjekjeve të saj të zbatimit të ligjit për të luftuar krimin e rëndë dhe të organizuar, siç është përshkruar në veprimet që duhet të ndërmarrë në raportin e parë lidhur me mekanizmat e pezullimit të vizave. Plani veprimit kundër kanabisit u miratua në fund të muajit maj 2018. Marrëveshja e bashkëpunimit ndërmjet Shqipërisë dhe Qendrës Evropiane të Monitorimit për Drogën dhe Varësinë nga Droga u iniciuan më 5 tetor të 2018-s. Ndërsa një ligj i ri për parandalimin e pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit i miratuar në 2017 përforcoi kornizën e përgjithshme ligjore. Shqipëria u vendos në një hetim më të rreptë nga Manival. Në shtator të 2018-s qeveria miratoi një plan veprimi për të adresuar rekomandimet e Manival. Në përgjithësi standardet për liberalizimin e vizave vazhdojnë të përmbushen, ndonse është arritur përparimi mirë në zbatimin e veprimeve për të trajtuar sfidat e migracionit pa rregull. Nevojiten përpjekje të mëtejshme për të siguruar përmirësimin dhe qëndrueshmërinë e rezultateve. Dhe për këtë duhet të adresojmë fushat në vijim, të forcojmë mëtej kontrollet kufitare, në respekt të plotë të drejtave themelore, vazhdimi i organizimit të fushatave informuese mbi të drejtat dhe detyrimet e udhëtimit pa viza, përmirësimi mëtejshëm i efektivitetit të përpjekjeve të zbulimit dhe zbatimit të ligjit për luftën e krimit të organizuar, zbatimi me shpejtësi rekomandimeve të raportit Manival mbi financimin e pastrimit të parave dhe financimet kundër terrorizmit. Vjojmë këto momente me parashikimin e motit. Grafika na prezanton parashikimin e motit për 3 ditët në vijim. Gjirokaster.online. Faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokaster online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, fotolajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkët. Me parashikimin e motit e kemi mbyllur edhe këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkëmirëpafshim.
Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Plodekor.